si lloj politike të presidentit serb Aleksandar Vučić e tendencë për destabilizim, po vlerësohet veprimi i fundit i Serbisë për ndalimin e zëvendës drejtorit të policisë së Kosovës bashkë me katër zyrtar tjerë policor. Sipas gazetarit serb Branislav Krstić, veprimet të tilla, përveç se janë kundër interesave të qytetarëve shqiptar, janë edhe kundër atij serb. Jemi dëshmitart edhe aktert e një shfaqje edhe lojes politike e atë diktatorit nga Beograd, cili me ato levizjet, me ndalimet e qytetarve e shtetit e Kosovës, jo veç shqiptart edhe serbt, jenë një rrug për me justifiku para trupit elektoral, që ai në fakt nuk ka asë një faj që Kosova është në pragu e këshillit e Evropës. Njohësi i sigurisë Arben Dashefci thotë se Serbia po mundohet ta mbajë situatën në tension, andaj edhe kërkon reagim ndërkombëtar. Po e bën vetëm atë që po mundet, me shpresën e saj që mund ta zhvendosë vëmendjen ose kinse ta mbajë situatën në tension, por padyshim se nuk do t'ja del sipas mendimit tim. Definitivisht është koha e duhur tash, kur Bashkimi Evropian dhe gjithë spektri ndërkombëtar duhet ti sankcionoj edhe këto gjëra që po na ndodhin, sepse këtu kemi të bëjmë me qytetarët e Republikës Kosovës, pa dallim feje, race ose etnie. Kjo nuk është hera parë që qytetarët e Kosovës janë ndaluar nga autoritetet serbe me të hyrë në këtë shtetë.